Përgjërimi i nevojtarve. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëmadhit, Zoti im, kockën time të thyër nuk e fashon asgjë, përveç butësisë e dashurisë tënde. Nevojat e mia nuk i plotëson asgjë, përveç mëshirës e bamirësisë tënde. Së këldin time nuk e qetëson asgjë, përveç sigurisë tënde. Uljen time nuk e lartëson asgjë, përveç pushtetit tëndë. Shpresën time nuk e plotëson asgjë, përveç mirësisë tënde. Të çarën time nuk e mbyll asgjë tjetër, përveç mirësisë tënde të madhe. Nevojën time nuk e kryen askush, përveç teje. Pësimin që më ka zënë nuk ma largon asgjë tjetër, përveç mëshirës tënde. Dëmin që kam pësuar nuk e heq asgjë, përveç butësisë tënde. Etjen që më ka zënë nga vapa nuk ma ftoh asgjë përveç dhuratës tënde. Zjarin që kam në zemrën time nuk ma shuan asgjë përveç se takimi me ty. Dëshiren që kam për ty nuk ma vadit asgjë përveç shikimin në fytyrën tënde. Qetësia ime nuk mund të stabilizohet pa për uljen time ndaj teje. Ate që më humbi mua nuk ma kthen asgjë përveç mëshirës tënde. Sëmundjen time nuk ma shëron asgjë përveç mëshirës tënde. Dëshpërimin tim nuk ma largon asgjë përveç afrimit tënd. Plagën time nuk e shëron asgjë përveç faljes tënde. Ndryshkon e zemrës sime nuk e pastron asgjë përveç faljes tënde. Dyshimet e zemrës sime nuk i mënjanon asgjë përveç urdhrit tënd. O fundi shpresës së atyre që shpresojnë, o qëllimi më i lartë i kërkesës së atyre që luten, o më e larta kërkesë kërkuesve, o më e larta dëshirë e dëshiruesve, o mbrojtësi të mirëve, o sigurie të friksuarve, o përgjigjës i lutjes së atyre që janë në vështirësi, o zahire të varfërve, o thesari të mirëve, o ndihmuesi atyre që kërkojnë ndihmë, o kryerës i nevojave të varfërve e të mirëve. O më bujar i bujarve, o më mëshirë madhi mëshiruesve, për ty është në nështrimi im dhe lutja ime. Tek ti është në nështrimi im dhe lutja ime. Ty të lutem të bësh që unë të arri mëshirën e knajsis tënde. Të vazhdosh për mua mirësit e bujaris tënde. Ja, unë në portën e bujaris tënde kam qëndruar. Para aromës e mirësis tënde jam ekspozuar. Pas litarit tënde të fort jam kapur dhe në verigën tënde të pashkëputshme jam mbajtur. O Zoti im, më shiroj robin tënd të ulët, me gjuhë bëlbëzuese dhe me punë të pakët. Bëj mirësi për atë me mirësinë tënde të madhe dhe fute atë në hijen tënde hijeshuese. O bujar, o i bukur, o më mëshirë madhi mëshiruesve.